Motra, sa herë dën hisën e ka, krejt familja ka se ka punu. Krejt ka tune dojnë motrën tem se është punëtore. Motra është shumë punëtore. Nuk përdoret kjo se qëre ka rrugë shivi, është prish kjo, është prish zemrën me dis, kjo nuk vynë punë mo hish. Prej qësajnë na presën me hangër diçka. Kjo orë nuk vynë mo sen, ta është teret kjo edhe livrohet. Sen nuk pres pisaj, e kom pas shit në krejt, ma ardhe ka këqyrë Elkosi, ka thonë nuk bojnë punë. Nuk bën se më prish prej ujit, ka najtë shumë ujë. Këto dami ka që zoti, po sa do pak me dalë shteti, me në ndimu, i shkon mirë se. Këtu jenë argju 20 erë, i në shti vetëm qëtarë, me nafta, me fara, me shpenzime, me pëntor, 20 erë, po të betojnë atë zotin qëtarë i kina shti pasha Allahin e madhë. Ramadana, mundesh me na tregu problemet me cilat jeni has pas vërshimeve të fundit këtu në Kosovë? Me problemet jeni përhap sidomos këto bimet që kena pas mielëra, lakrën përshinja dhe vetë, pas vërshime në kena dash me fillu tregit tu, se kemi pas përësina, po shkak i vërshime tash nuk muj me punu. Tash të duhet me i livru se nuk bojnë pun, i ka prej shivi, i ka marrë ngrica, ma nuk t'vynë sen. Kena treguve që tash tu do të me asgjësu edhe nuk përduren, ma nuk shiten. Ja. Po sa ori ju kanë dëmtu? Dhe me thonë që kjo është 80 ari. 80 ori ju kanë dëmtu prej vërshimeve? Po 80 ari janë që të që, 80 ari. Raveci, Suari, Kadrenosi, Po, Malisheva... Krejt. Kam pas shumë probleme, dhe me thonë, po saksisht të në qiflak, qëfar probleme tjera ju kanë shkaktu juve vërshime? Kemi pasur probleme të ushqimit e kafshëve, dhe me thonë 350.000 kila silazh të kafshëve, i ka prishur, i ka dëmtu vërshimet, ato nuk bojnë, ashtu edhe saunën e ushqimin e lëvëve, s'kem që të rrugdali. Po Ramadan, a keni pas ndimes nga shteti për gjithë, ose a i keni llogarit domet që ju kanë shkaktu? Po, Domët i kena llogarit edhe komuna Rahovecit jenë ardhë, dhe me thonë tash për kitarën këtu, kanë thonë nuk kem shka japëm pare për këtë arë, e për një arë tjetër shohum a ka mundësi me bëjmë diçka, po për kitarën kanë thonë jo. Po kjo arë është dhe me thonë 80.000 kila, vitëm që kjo arë që kena me i pas prej, ishim ba 80.000 kila. Po s'po llogaris dhe me thonë vitëm ka 20 cent e kena pas në shqitjen, që kena pas me i prej. Kilogrami 20 cent. I këshëm marrë dhe pare, po tash vërshime, tash e ka rrugë ngrica, edhe ma nuk bojnë punë, tash duhet sa të duhet me i lavër. A tjetër që edhe kur e keni livru edhe i keni mbjell to ka pas, do me thonë shpenzime, me qëfar shpenzime do me thonë? Po shpenzime, ka pas shpenzimet e naftes, e të frezit, e të lavret, e punëtorve, shpenzime, shumë shpenzimet maja, paçetat e farët që a duf me shku mi ble, që a duf mi përësi, që a duf mi qu herët me shku mi marre, 100.000 shpenzime për më mjelle, për më bashtu, po kjo vjen prej Zotit, shka të vjen mirë se vjen. Do me thonë shumat mdoja investime? Shumat maja investime, krejt sende që kena bën këtu, krejt me shpenzimet tona, me nafta, me lavra, me punëtore, me fara, me krejt shpenzimet maja, vetëm qitare kena bën. Do me thonë, mira euro investime kanë shku në ta? Mira euro, vëlla. Në qitare në posi, do mos që tu kënë shku shumë parë, shumë shpenzime, shumë mundje, i na qu herët për mi punu, me i prashite, jo me i frizat, me goldone, u do kemi bojë, mos me lanas një fijet barit, qitar kena vujt mas shumë ti. E qësh për një është të danko sot për kreshe orën tonë në këndgjendje? Ani pse nuk është në dorën e njerit kjo, këto puni ka tjetër kush në dorë edhe si kem në ndorë, po prapë në shteti është dasht me ausgjat juve dorën edhe mos me jelon kaq. Unë në këtë moment dina shumë, jo i ndi shumë mirë, po këto vjen prej Zotit, i ka qu këto dame, i ka qu Zotit, po sa do pak me dalë shteti, me në ndimu, i shkon mirë se kanë ban shpenzimet maja, kanë ban mundi, me motra, me vlazni, me nipa,
babë, e nanë, krejt që të që priqisajnë na prejse me hangër diçka. Pasha Zotin. Po njerëzit ajo kanë ndihmu sa do pak në shta kolegët e juj ose diçka. Jo, A keni vëllaj. pas ndihma prej dikujt? Jo për Zotin, jo. Jo s'kena pas se edhe ata fshatarë tonë një ndi keq, edhe ata kënë pas qështu si korone. Gjithë katoni mirë me qëtë lami, me qëtë pune, gjithë katoni pritën veç për saj bojësie me angë, po edhe fshatër gjysë nuk ka prish. Shkur të Shqip, do me thonë, nuk keni pas ndihmë. Ja, s'kena pas ndim as prej qeverijes, as prej komunës, unë të kallzova, jenë ardhë me na vizitu, për qëtarë kanë thonë nuk japin pare, po qyshtje pare, po nuk japin pare se a dish kur vinë me vizitu ata? Ata vinë me ban vizitat në ora 5 mas dite. Në ora 5 mas dite shka dush me arë ti me ban vizitat. Ku dush me arë vizitat ti hajde me intervista, hajde me gazeta. Nuk shkuot mas dite me shku me vizitu bujë që shë ka ban dome. E prej veshimeve, prej ngricav. Kjo arë nuk vynë mo sen, tash teret kjo edhe livrohet. Sen nuk pres pisaj. E kom pas shit në krejt, po nuk kam, ardhe ka këshyrë Elkosi, ka thonë nuk bajnë punë. Nuk bajnë se më prish prej ujit, kanë najtë shumë uj. 3-4 ditë kanë najtë vetëm uj plotara. Ju keni pa dhe vetë, i kom qu me video, me krejt i kom qu. S'ka mas qa, e thamë. Absolutisht po shihet që nuk përdoret kjo ma. Nuk përdoret kjo se qëre ka rrugë shivi, është prish kjo, është prish zemrën me dis, kjo nuk vynë punë ma, hish nuk vynë punë ma. Pa tjetër që tjetë ndjesi shumë të keqe për shkak se the që përveç shpenzimeve monetare është edhe lodhje psikologjike, mu që herët më mëngjes, gjitha ajo punë psikologjike dhe fizike të njëjtën kohë, për shkak se kjo do të mu punu, edhe tu ka dëm punë, po qysh njesh sot Ramadan? Kur e shenë është ta në këtë gjendje? Për Zotën, unë s'ndi kur fa shprejse. Kur s'fa shprejse, s'ka mas shka vijun e këtu. Tjetër që e lëndu shumë normal edhe. Nuk është mundi jem, po është mundi i motrës, motra shka ka punu që të që, e nipa që janë shkollë, djemë të vlavi që janë, e vlaznia që i na që herët unë e këtu, unë e vishë këtu edhe tyre, ka bërë dame për Zotën edhe tonë familje i në mërzitëshëm, se për që sajna në hajna. S'kem na që të rrugdalje, vallaj. Unë ju kësha lusa do pak, prej shtetit, me në ndimu pak, ose gjdo kush e shekit intervjist, me në ndimu sa do pak, nuk pa thom shumë, po sa do pak, me në letësu këtë dhimbje e dëbimes. Ti përveç saj ore, do me thonë të ka dëmtu edhe ushqimi... Edhe ushqimi baktive, 350.000 kila ushqim baktive që jenë prish lëpve, se me qëto i majna krejt lëp, se tash e din edhe vetë se një duj son 5 euro pa kushton. 5 euro si vjetë një duj sonë e s'mun e merë nër 5 euro dhe duj 50 euro. A ka 1 euro tash a bon 5 euro. Shtira bon edhe me bleje, shtira bon edhe me për mi përballu këto sene. Ka më dam 5 euro dhe me thonë është bon një duj. 5 euro një duj sonë, pa të betu në nëzët 5 euro. Pse ka shtrejt? Pse është shtrejt? Pse është shtrejt se ka marrë thatë. Ku të merë thatë, për shembull nuk ka bari, qatë shumë, e ata tash i kënë lidhë, që i kënë pas ma herët, e kënë pas që nuk po qetë tu, tash 5 euro bon duj. Unë si ka mërëna 10 ditëve që i kom blerë pashat madhin zëtë, 20 duj ka 5 euro. S'pi bën se janë shumë lop ka lablak, nuk pa ki, i kem 20 lop i kem. E 20 lop, 20 duj nuk ju dalin, se 3 duj në ditë ato i hajnë, se janë lop mira, janë qëmshtore, po nuk po ja dalin me ato se është shumë shtrejt. Po të betona shumë shtaj nuk pja dalim, se tash i ka prish edhe këtu. Na për shembull qitë lakën e kena shit, i kena marrë pare që ato pare, kena ble ushqimin për lëpe, për familje, kena qarkollua për dish. Ama pasha Zotën, pisoj bime, ma nuk ka sen. Kjo a dëmtu, 100% a dëmtu. Ska, aj tash unë e muj mi prej, po s'unë i marrë popullin qafune, me laknat prishta, se s'bajnë ma punë, nuk bajnë ma punë, hiç, unë e marrë popullin qaf, se gjynavët e popullin me marrë qaf, ku nuk bën, ka pi uj kjo arë, nuk bajnë ma këtu, se i ka prish me ujë, i ka prish ngrica tash vish duhet me livru për pranverë, inshallah jem shnash herat.
krejt kë mund dytë dhe i familjes tonë shkon poshtë fatkeqësisht. Po ndim nga shteti, do më thonë nga komuna, nuk e pas. Jo, vallahi jo, s'kena pas. Ma the më herët para intervistës një fjallë që të kanë thonë 50 euro, 100 euro. 50 euro, 100 euro. Këto jenë argju 20 euro, i nështi vetëm qëtarë. Me nafta, me fara, me shpenzime, me punëtor, 20 euro po të betojnë atë zotin qëtarë i kina shti pasha Allahojnë e madhë. Qëto që hi s'ka bras për shtetit, nuk ka as për shtetit. Shteti, a di që merë me të mirë. Shtetit merë me të mirë ku t'i ka votat afer. Por që ta nuk n'gje mot nesit kur qia të ki. S'n'gje. Krejt edhe parrym, krejt sendet nuk e ndjek parrym. Jo keni pa dhe vetë, tash parrina për dit parrym. Tashti po lindin edhe biseda tjera dhe pyetje tjera për shkak se Kosova është të përballë me një mungesë të energjisë elektrike, po dihet më. Edhe qiflaku, do me thonë, ka qatë probleme. Qatë problem qiflaki. Ma shumë janë pa rrymë se sa me rryma. Qatë probleme ka dhe qiflaki, tash unë me të kallëzu drejt para 2 jave, na dërzojmë qumësin qëtu në fshatin në Ratkovës. Po tash unë kur e qova qumësin aty në Ratkovës, po e këshyraj me ato që a dele prisht, as dele prisht. Për mi 250 litra, 300 litra, u dof me gju krejt. Dhe me thonë pa rrymë. Se na i kem përmishtin friz, po pa rrym 300 litra po të betonë atë zote që jenë prish shkaku i rrymës. Nalo, hajde, përse që her ngrinjo, her shkrinjo, a i qumshti prishet. Apo kuptosh, a i qumshti ka qef viq ftëf me mej. E ku ja dërgova, edhe ku ja dërgova ti, tha, më falë, tha, zotni, tha, tu ka prish tha qumshti. Ta shone s'muj mja prish ati 200.000 litra qumsht, për mja prish ati në Prishtinë, për mi dalë problema tina. Okej, po, që ato që edhe s'ka që të rëgdali, ishtë pas prish. Humbje prapë. Humbje për mu, edhe humbje për ta. Për neve është era dytë që po të intervistojmë edhe e dim paka shumë edhe jetën tonë që te kena në mërgimin edhe ka të në Kosovë. E ke jetu në Itali edhe e ke praktis dhe me tha mërgimin, ke ardhë me jetu edhe me investu këtu në Kosovë. Po, e vërtet. Mu merë me punë të bujqësisë. Edhe ta qëfar ndjesie po t'jep kur për krojen që do t'me ma nuk e mene as për shtetit, edhe t'njejtën ku në vitin 2026 halon bujnë për probleme esenciale dhe thelpsore që nështë ti vetë ke jetu në Itali dhe tash mi tregu italianit që na në Kosovë hekim pa rrymë, janë i skeshë dhe nuk i besohet. Qëfar ndjesie po t'jep, a i është gënyu, a i pëndu që e këty në Kosovë? Qyre, edhe shteti që nuk ka punu, hajtë se kena pas problem, hajtë se rregullohet kjo punë, po tash rrymen, pse po e nalë rrymen, pse po e nalë populli dritën, se me qatë rrymë populli po kryjnë punë, po i kryjnë krejt shpenzimet po i kryjna. Sha du me ba tash unë na që i kem sanët me rrymë, tash me pjek në i bukën e i sana me ba. Nuk dhezit shpëreti a dhez kur a dhez, tash ma nuk dhezit shpëreti. Nuk bon pa rrymë nuk ka jetë, nuk ka jetë pa rrymë. Po tash po na nalë rrymën, tash i ka fituaj zjedhet e veta, a i lunë me popullin qysh t'ja dën shpirti, a i lunë tash vetë. I ka marrë votat që i ka meritu, po meri votat, po dili popullit, a i ka dalë popullit në përveshime, nuk i ka dalë as një popull, sa populli ka metë pa hongër, pa pi, sa njëri është pa jetë që se ka mirë, njerëzve i ka një ujë mrena, nuk po e thamë veç për muë, une krejt popullin e kom pa që që ka marrë Kosovën, me vëshime, me krejt, mrena ujë, s'kan pas as që të rrugdalje. Sa do pak qeveria me ndimu bre popullit varfër, sa mund është me ndimu, me mundësi, mos shko ti, pa shkoj pa ena me gjypa të zi, e prej shtetit, a i vetë ka thonë nuk janë në të ke me gjypa të zi une, po qysh me gjypa të zi, ti apa janë është me 4-5 gjypa. Qure, Hashim Thaçi, tash po e ceki, tash po janisi, Hashim Thaçi, nuk ka punu për popullin e vetë. Me Hashim Thaçi ne kena pas 30 cent e kena pas bukën. Me Albin Kurtin nësët e kena 70 cent motra jem. 70 cent e kem bukën me Albin Kurtin, 30 cent e kena pas me Hashim Thaçin. Pashat madhin zët. Edhe krejt që ato rrugë, Hashim Thaçi i ka punu i ka nreq. Inshallah sa më shpejt në shohën edhe ta. Se edhe babën vetë kom ushtarën e. Edhe babën e mu më dhimet me më shku që ti që.
pasha Zotin. E vërtet që është politika është tjetër sa në Hagë janë të gjyku për pjesën e luftës edhe po shpresoj që lirohen. Nëse ka diçka për të cilën ata duhet mu dënu, le dënohen popullin e Kosovës për gjykatës të Kosovës. Çfarë mendimi ki për Albin Kurtin ke, Ramadan? Se po shoh që po flet me shumë mlef edhe me shpirt lëndum. Për Albin Kurtin kisha thonë sa ma shumë me punu për popullin tonë, për popullin e Kosovës, se edhe populli po të voton. Po ta beson pi rish popullit afër derisa të fiton votat, po rri popullit pak më afër. Qyri njerëz. Po që i ka fitu zgjedhje, domethënë i vetëm pas një koalicion me një përqindje shumë të madhe edhe pa tjetër që do të me bë punën e vetë që duhet. Po a mendon që ka më bëna herë mirë në Kosovë? Pasha Zotin, nuk besoj vi që shalla do Zoti bandë mirë për këtë popull të shkret. Ballken vujt në luft, vi që tash pa vujnë edhe ma shumë pa rrëjmë. Ball luft, a hadën luft, ardhe sa ardhe, a ka në luft, unë për veti nuk e majnë mend, për shumë unë e kom një për familjarve, pasha Zotin, ma mire kënë pas sendet për para, sa që tash që me 3 sende mu të remë së në blesh kur gja. 50 euro, pa të hupin, s'pa ka hiq fitim bre, pasha Zotin e madhë, hiq fitim s'ka. Send, hiq jetë e shtrejt, a bo jetë e shtrejt, ti në Itali jo pak ma lirë, që të qenë pak ma shtrejt, pasha Zotin, do send ushqimore, ma lirë janë mërgim, sa janë Kosovën tonë. Pasha Zotin, shumë sendet shrejnë. E që në ndanko që po ja dalim, se për shambull çmimet janë në status. Pasha të madhin Zot qëre... Po ja dalim, diqysh po... Shqyqër Zotit i kofrën falë ati net, se s'po merë ngrit, s'po merë burë, e po na len pak me punu. Shë pasha të madhin Zot që të qenë në Kosovë ishëm me rru. Për ushqime, shtrejta, katastrofë, po ka derë të lumi Zot, edhe pak pa mundu, pa qarkulloj, pa kuptush, jo këto, pa punojna, se valloj me pas ka në burë, e mas me mujt me dalë, pasha Allahun e madh, ishëm mujt që të qesh. S'kishëm mujt me dalë, nuk ishëm mujt me dalë, pasha Zotin. Përmendëm pak që ka bo dome edhe në Sillash, po? Po. Edhe të njëjtën kohë në ushqimin e bagëtive, edhe tregove që ushqimi i kafshëve është rritur shumë. Është rritur shumë, do me thonë... 5 euro është bëni duj. 5 euro bëni duj sanë, do me thonë tash qaj sillazhi që aprishi lopëve, se ajo është misër, për na kena bon sillazh, e kena korra, po kuptosh? Edhe tash qaj thesi për me ble na është 7 euro. Po tash na nuk po i kem kushtet ma shumë, nuk po muj me dalë, a dhe i ble na 10,000, 20,000, po tash na 100,000, 700 euro, s'muj me ble, se pa duhet me angër pak lopëve, pak me majtë familjen, kam i shky ato pare, kam i shky 500 euro, a te kafra, a te familjara, mos zot s'mu dikush, tash 20-30 euro, a i shqyqyr që pa janë, 20-30 euro vish barna, barnishta, apo kuptosh se tash o gripi, jo thmija, jo s'mu nana, jo s'mu motra, pa duhet me qu, sha me bon tash me 500 euro na, a me këqyr, me ble ushqimin e kafshve, a me ble për familje, ka me qu, 7 euro tash a bon një thes sillash, sha me bon tash, ato e në prish, ato kënë ardhë për Zotit, po tash duhet me dal pak, sa do kush e qek ta me në ndihmu pak, mas me na la me vujtë si popullin e Kosovës. Ndihma do të mu kërku mas shumë të prej shtetit Kosovës, për shkak se do të më ndonë ndihmë. Po, unë kam dëgju që edhe subvencionet, cilat është dasht me i marrë jo... Kur është dasht me i marrë subvencionet? Subvencionet a duh me i marrë në shtator, në tetor. Shtator, edhe hala nuk i kena marrë, të misrit, hala, të gronit se kena marrë, qumshtit se kena marrë, hiq asni subvencion se kena marrë. Aj ma shumë pat njëmon mërgata, sa pat njëmon qeveria. Shqyqyr Zot që i kemë qëta mërgatën, Allah i rujt kudo që janë në fund botës. Se ma shumë për në dalin Zot ata, sa që kjo qeveria 4 vjeqare. Po pse Ramadan kjo ngecje e shtetit në këtë pjesë, do më thonë pse janë nuk pëlqohen subvencionet për shkak se si i vetme edhe në momentin që folë për këtë problematik, fletë për gjithë kolegët e tu, për gjithë fermerët edhe vujshit e tjerë. A je din vetë, pse s'pin shanë? A je din vetë, pse s'pin shanë? Subvencionet dhe bujqve,
se besionet e prodhusit. Që thë kësë bënë mushkil prodhusi. E ku më prodhusi tash? Ku je ti? Tash ajo në karrik, ne jena këto shami baje, s'pa vjen me na vizitu. A i vetë, din ku janë së besionet. Ma i me që mos i naj. Ramadan, ushqimi baktive është trejtu, po produktet e qumshtit, qa shit një prej produkteve të qumshtit, qumshtin? Apo Qumshtin vetëm e dërzojmë qumshtin, po qumshtin e dërzojmë. Është shtrejtu litra e qumshtit pas... Allah, ja shtrejtu 2-3 cent. 2-3 cent, sa po shkajnë litra e qumshtit me shumic? 60. 60 cent me shumic. Po 50 më zgabofsha 58, a konë 60, a bom doke, 60 cent. Po me pak kica, e shitni apo nuk e shitni me pak? Ja, na vi që dërzojmë shtu që, vitëm me dërzojmë, po para një avën të kalzova, që ish pas prish krejt puna rrymës 300 kila më kënë prish qëmë, a duh me i gjuhë, se nuk muj me bon sa i prishët helmën, a kuptush. S'kem qa me bon, a prish, a duh me gjuhë, 300 litra. Që kjo bim vjen prej Zotit. Edhe këto vërshimet... Po, edhe vërshimet, krejt në regët prej Zotit vinë. Po që kjo rrym po vjen për njëriut, po na prishën senet, po na prishët qumshti, shka me bona, ku me qua ata që në prishën, duhet me gjunë e lumë, shka me bona, aj nuk pijet, nuk marot as një gjanë, aj qumshti a prishë se shka kuj rrymës, rrymën kush për asi, rrymën nuk e nalë Zoti, njeriu, i ka në pundur, qka ka bëna i me rrym nuk di gjane. Katastrofë, shumë katastrofë, është kjo rrym. Ke e tha shumë mirë që është esenciale, ka shumë njerëz që sot mbrohen domethënë me energji elektrike, ka kaluar edhe vetë shporetave. Ma ndej mërgjimtarët, ata vinë prej, i bojnë gjitha të... Vinë prej Amerike, vinë prej Gjermanije, sa i mërgjimtari pa vjen mu kënas tu, mërgjimtari e kini pa dhe vetë, a o nalë rryma për vitri. Unë e kom po vetë një intervist si anon rrymat, ka naj 2-3 ditë mërgjimtari ka ikë. S'kom sharritha pa rrymë, tha në Kosovë, tha. Shka me najtë pa rrymë, edhe s'ka faj mërgjimtari. Pasha Zotën, pe i bon disa kilometra për Gjermanijës, për Zvicës, për marrë me pa familjen e vetë, e mërë madhe edhe për Kosovë. Shkon vjen këtu, vjen në rësirë, me qira duhet me najtë. Unë e vetë për vitin e ri, me 2-3 qira e kom dhejës për vitin e ri, te sa arë, 1 orë po, 2 orë jo, 1 orë po, 2 orë jo. Kjo katastrofë probleme në Kosovë, pashat mallin zëvë probleme, se shka është ka banë me këtë energji, këtë struj, hajrë e banë Zoti, e hajrë e banë ftymë, veç e kënë morë për 4 vjetë. S'kam shafoli, ma, inshallah banë të mirë për poplin tonë, edhe mërgjimtarë Zoti rujtë kudo që janë. Ramadan, a mendon që kam zgjedhë këtë problem? Edhe çfarë mesazhe e kitë të qeveria nështë për këtë pjesë? Të qeveria kam një intervist fundit të qeveria, i kisha thonë sa ma shumë me punu, e sa ma shumë me lanë dritë në këtë Kosovën tonë dashur, këtë poplin që ka vujt në luftë e shaka hek, nuk di gjanë, vishë sa ma shumë me lanë poplin dritë, me lanë poplin me punu, mas me nalë rrymën, mas me prish senet, se po bani që shto që popli vetëm të poshtë kamera. Kur popli me qitë rrymë, me qitanë nëse nalet, kur popli për pjesë ka me shku, vetëm të poshtë. S'kam gjatë për vojnë. Ramadan, unë e thash edhe ma herët që me ty e kemi bëve një intervjist tjetër edhe në këtë rast e përmenda edhe motrën tone që është shumë pëntore. Shumë pëntore. Edhe po më dhimin krejt familja që kena derdhë mund në këtë punë, që sot nuk po shijet për shkak vërshimeve, po the po mdhimet mas shumë ti motra. Ti motrën e ki pikdop. Pikdop vëllaj se ka bo mundi që bashkë me neve ka bënu. Motrën, nuk e harroj motrën, e kom tek edhe intervjistën e parë motra. A di që intervjista e parë dhe atë mesazhin që e ke thonë që kom ilon hise, gjithë shka e kjo, ka bo edhe shumë njerëz me qartë. Apet nuk e nëroj muhabetin, apet prapë se prapë hisën e ka ja. Sa herë dënë hisën e ka. Te unë të krejt familja ka, se ka punu, ka derdhë mundin që të mund, shka kena punu na, barës me na, nështë ta ka punu edhe ma shumë se na, krejt katuni nështë ta të kënë kaldu, krejt katuni e din, kënë tregu, krejt katuni dojnë motrën tem sa është punëtore, një fjallë të keqes se njën për motrën tem, Hizbre është punëtore, krejt katuni, krejt fshati e respektën, edhe e respektën ajo, po kënë thonë punëtoren e do gjdo kush, punëtoren nuk... Ka
edhe çika tjera, po... Shumë familje mirë, edhe krejtë në rregull kjo, po prap motrën e ki shumë punëtore dhe shumë bashkëfshatarë t'ju më kanë tregu për to. Edhe më vjen shumë mirë që një vajzë i del krah dhe është një shtyllë kaq e rëndësishme për familjen. Edhe nuk duhet me ja harru absolutisht mundin. S'ja harroj kurse. Po unë kam dëgjuar që edhe jo vllaznia punoni, po motra halo më shumë se jo punon. Motra na prin përpara. Motra punon, po të them drejt, po të kallzoj drejt, motra punon më shumë. Motra është shumë punëtore. E din krejt fshati, folin mirë për to, pa shatmallin zot, shumë më punëtore. Çfarë kishe thonë motrës sot? Se që thashë edhe më herët ajo intervisti ka kalu miliona, do më thonë për ma pak se 24 orë. S'ka mbet njeri pa atë... Motra nuk e harroj për këtë intervistën e fundit, po është pak e ndishme tash se i ka pa dhe dëmet që ka bo, se ka pa që ka punu, këtë mundi që ka bo krejt. Motrës tash për vjen edhe mërzit që me orë të të puna, se po e shet tash që e ka prish. Mundi po qohëm herët e për i kryem aty ku vjen mundi ku do me bo për treg, nuk është për treg. E poshtë para 2 ditëve po të kallzoj, e poshtë mërzitshëm. Thash që aki, tha po i shoh, tha se po punojna, tha kot. Nuk është ta hani tha ka orë për i Zotit, po kena dash ta me i prej tha këto tha për treg, po s'kem thash ha prej mo. E poshtë i mërzitshëm, i thash hajtë se kalon edhe kjo. Nuk është problem. Qa me thonë se për ndinë edhe vetën e që ka punu shtu që me djemë të vllavit ka 2-13 vjeç të punu, të i munu për familjen e vetë. Kina po dhe në rrjetet sociale, thash edhe më herët dhe po e ri përsërit që jeni familje që punoni shumë edhe mundueni shumë. Po prap, që shë thash edhe më herët, disa gjona nuk i kemi në dorë, për vërshimet nuk i kemi në dorë, kam bo shumë dome krejt në rregull. Po mendoj që shteti do të me ja unë gjitë dorën edhe me ju ndihmu sa do pak, për shkak se nuk i vetmi, ka bo shumë dome në krejt Kosovën. Po çfarë mesazhe i ki për shtetin të këtij? Shtetit i kisha thonë qeli syt pak ma shumë edhe këqyre këtë popull, mos e le me vujtë sikur vitin 1999. Tash jena vitin 2026, duhet pak sendet ma real me bo. Jo vetëm po, e me dal jo, s'bën e këtu. I kisha lut shtetit, sa ma shumë me punu për popullin tënë. Leja tu shka bojnë, mas shko anajna, po këqyre popullin tënë. Populli ta ka jap votën këqyre popullin tënë, se një ashtë atë vyna pet për 4 vjetë tira. Nëse punon për popull, i fiton apet tira. A nëse s'punon për popull, populli hik vetë, populli e ka zgjedh. Populli ka zgjedh, e 3 herë, 2 herë, nuk e di sa o ka zgjedh, vish populli edhe të bën në kryeministër, populli edhe të rëzën. Po në par popull, mos i këqyre ato Washingtonin, Francë, le mërkunin sa i ka punë të mirë, po këqyre popullin tënë. Ramadan pas publikimit të videove me problemet që janë shkaktuar si pasojë e vërshimeve, ka pasur edhe shumë komente. Që i kishe thonë atyre që të kanë gjykuar edhe kanë folë nështë gjona pa i dhimbë që thojnë. Edhe në këtë rast ka pasur shumë komente që kanë thonë që shko lakra një janar, mos bëni hajgore. Do me thonë kështu fjallë, që i kishe thonë këty në njerëzve? Po lagna e vërtet që ka një janar, se lagna shqitet të në mars. Lagna, po ata që kanë gjëku... Dikush s'den është edhe... Ata që kanë gjëku i kësha thonë faleminderit, ata që gjëkujnë, ata që folin fjallë të mira Zoti rujt, edhe ata që nuk folin fjallë të mira faleminderit, di me thonë. Ka komente të mira, ka komente të këqija, pa tjetër. Se kom fjallën pra ata, po dishta... Gishtat, a ki pa gishta nuk jo njëjtë. Po, e vërtet. Edhe populli pak i mirë, pak nëse. Më falë se nështë ta më kesh kuptove, dishta me na tregu informacionet kur mbjellet lakra, kur pritet moshit, apo kuptojnë për njerëz që as e din. Se po besoj ata që kanë gjykuar dhe kanë folë negativisht nuk kanë një orit mjaftueshme edhe a mundesh me na tregu pak. Për më mirë lakra mund mjellet qeshor korreke, për me fillu shitja lakrave sezoni tërshive fillon shtator. Prej shtatorit deri në fund nëntorit tërshia vazhdon. Atëherë dhjetori, janari pak marrin qësi për 3-4 copa, për sallat, për gjella, për pite, ju vynë. Do me thonë prej shtatorit deri në fund nëntorit shitet lakra për tërshi.
shkon për shembull, unë në ditë ka pas rast që 2025 ka pas në ditë që kom shit gati 5-6.000 kila në ditë. Unë për veti më dali knaqen me lakna, se unë kom hek 200.000 kila, kom cek edhe herën e kaluar, herën e interviste, kom hek 200.000 kila edhe akon çmimi shumë i mirë. Çmimi akon i mirë me 30 cent. Me 30 cent, po... Tash të është bëj çmimi lakrës? Qërë, tash a bon edhe çmimi lakë në shekin arru do, tash a bon kilogrami 50 cent. Po 50 cent, a di pse? Se tash i ka prish. Sidomos mu që ma ka prish, por ne kena arru gati sa për pak, sa me majtë familjen, jo shumë, po pak. Po tash ju ka prish, e tash lakna si të prishet dhe nuk bën ma, gjithmonë çmimi rritet, a kuptosh? Tash na kena bon për shembull 50 cent. Do me thonë, 10 kila 5 euro, po prap ke me bon zbritjen. A di pse? Por me bon zbritjen për që të popull ton, për popullin ton, do në me bon zbritjen edhe kush do që vjen. Ti bën shumë zbritje dhe je shumë aktiv edhe në rrjetet sociale, sidomos në TikTok e kini Shumë. vëmendje dhe ki shumë njerëz që atë ndjekin edhe po besoj të ka ndihmu shumë për marketing edhe rrjetet sociale. Do me thonë vetëm një video që më ka shku 350.000, vetëm për një ditë. Që kom bon zbritje për vitin e ri kënë 25.000 shikime që më kënë ndjek. Një video në ju që kom qitë, 265.000 që më kënë qyrë, 1.800 që kënë shpënda, nuk e di sa kënë bo lajka, shumë më bo viral. Dhe me thonë të në Amerika shku që e virale. E qysh e ndi Ramadan pas viralitetit edhe vëmendjes jashtëzakonshme që e morën rrjetet sociale, po besoj që ka pas njerëz që atë kanë taku edhe... Kanë taku. Qatë kanë thonë diçka që kanë metë... Po të bëj be që atë intervjitën që kam bo për motër, që pa të përmen motër, po të bëj be ku dush, i nërë të veni atje më kënë taku, edhe më kënë lanë pare bakshish, po të betonat dhe zoti, 10 euro, 20 euro, që e motra më kënë marë për qafe, më kënë përqafu e krejt popli jonë, vetëm që ke folë, thatën që të fjallë mirë, se nuk ka vëlla që folë mirë për motrën, qashtë që.